Në Kosovë gjatë ditës së djeshme janë regjistruar 26 raste të reja të të sëmurëve nga COVID-19, si dhe 8 persona të cilët janë shëruar, pasi paraprakisht ishin diagnostikuar si të infektuar nga virusi korona, bëri të ditur mbrëmë Instituti Shëndetit Publik të Kosovës në raportin e tij 24 orësh për gjendjen me infeksionin në vend. Bashkë me rastet e reja, numri zyrtari të infektuarve në Kosovë tani është 449, përderisa si të shëruar, përfshirë edhe 8 të djeshmit, sipas metodave të shpallura nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, konsiderohen 79 persona. Kryeministri në detyrë Albin Kurti sërish u është drejtuar qytetarëve me një video mesazh që të qëndrojnë në shtëpi, pasi sipas tij, parandalimi është shpëtimi. Qytetarë të dashur, ne nuk i kemi mbyllur shkollat që fëmijët të luajnë bashkë në fushat lagjes. Ne nuk i kemi mbyllur fakultetet që të dalin për piknik natyrë. As nuk i kemi mbyllur restoranet dhe kafeterit që të shkojnë mysafir të njëri tjetrin në përshtëpi oda e banesa. Ju nuk duhet të gjeni alternativa zëvendësuese për vendimet e qeverisë apo ozimet e mjekve. Qëndrimi në shtëpi është i detyrueshëm. Kush nuk e respekton këtë mas, dëmton shëndetin e pleqve të smurve dhe ngarkon ekonominë e spitalit tona. Në Kosovë një mend janë më pak se 500 raste dhe dikush mendon se masat janë të tepruara. Por mos harroni, ne kemi shëndetësi dhe ekonomi të dobët e së rrezikojmë dot. E di që nuk është kollaj, sepse u bën një muaj që rrim mbyllur tash ka ardhur edhe pranvera. Që të dalim sa më parë e ta shijojmë këtë stin të bukur në jetën tonë të përditshme, le të bëhemi të durueshëm edhe pak e të qëndrojmë në shtëpi. Nëse dalim tani, vetë izolimi mund të zgjasë. Mbase dikush është relaksuar sepse jemi shteti që po ja del mas mire me koronavirusin në rajon, e hajtë se bën të shlirohemi pak e dalim. Ne vërtet jemi më të mirët, jo vetëm në rajon dhe jo vetëm kundër virusit. Por ne duhet të mbetemi më të mirët. Letë mos e humbim në pjesën e dytë të lojës avantazhin e madh të cilët e fituam në pjesën e parë. Të enjtën ishin regjistruar edhe dy raste të reja të vdekjes dhe të sëmurëve nga COVID-19, me çka numri i viktimave nga infeksioni në Kosovë u rrit në 11. Personat të cilët ndërruan jetë dje, gra të moshës 73 dhe 71 vjeçare, si dhe 9 viktimat e tjerë, kishin pasur edhe sëmundje të tjera shoqëruese. Në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare të Institutit të Shëndetit Publik Kosovë, dje janë testuar mostrat e 195 personave, për të cilët ekziston dyshimi se janë bartës të mundshëm të virusit. Numri përgjithshëm i të testuarve nga 8 shkurtje deri më dje është 3915.